Sërish së bashku në studio do të flasim për çështjen e teatrit kombëtar. Vijojnë debatet, vijojnë diskutimet, ato po bëhen fakt gjithmonë më të zjarrta, duhet thënë. Nga ana tjetër artistët vijojnë protestat e tyre, por është vënë re një lloj sigurie, të paktën edhe ditën e djeshme nga deklarata e kryebashkiakut Veliaj se teatri kombëtar do të shembet. Të kundërtën shprehin artistët, ka pasur një takim me urbanist dhe arkitekt 2 ditë më parë, zoti Veliaj, pjesa më e madhe e tyre ose të gjithë kanë deklaruar që duhet shembet. Me mua në studio është zoti Gen Kaprata, politolog urban, do të ndalemi pikërisht tek kjo çështje për ta analizuar teknikisht. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Ndalemi fillimisht tek ajo që citova pak më parë, tek takimi me zotit Veliaj dhe arkitekt urbanist u deklarua aty në fakt, por pati edhe një deklaratë që erdhi nga kreu i shërbimit zjarfikës, i cili ka qenë një nga zërat që ka thënë duhet të shembet teatri për shkak se mungojnë masat kundër zjarrit në këtë rast. Çfarë mund të themi për atë takim në aspektin teknik? Në aspektin teknik, për atë takim ne nuk mund të themi dot asgjë, sepse atje nuk është se pati, atje u fol që kishte një takim të kryetarit bashkisë me urbanist dhe arkitekt, por nuk është se njofa ndonjë urbanist ose arkitekt, aq më tepër personat që mbajtën peshën e debatit ose të bisedës, që në fakt nuk ishte as debat as bisedë, ishte një ligjërim në një krah, krahun pro prishjes së godinës së teatrit kombëtar. Shumica e atyre njerëzve ishin rrogtar të shtetit, të drejtues të institucioneve që varen po nga shefi Veliajt ose nga Veliaj në mënyrë të drejtë për drejtë. Unë nuk dua të hyj sepse unë nuk jam njëri që njoh rrjetet e sistemet e mbrojtjes nga zjarri apo nuk njoh konstruksionet, llojet e konstruksioneve si bëhen llogaritjet e tyre për të kundërshtuar në radhë të parë shefin e zjarfikësve, në radhë të dytë drejtorin e institutit të ndërtimit, i cili foli për një objekt që nuk ishte i sigurt në përdorim. Kjo është shpreha që përdoret. Pra, ti nuk mund ta përdorësh dhe ti je i sigurt sepse ndërkohë në çdo moment ai mund të prishet, mund të bjerë dhe të bëjë sjellje dëme njerëzore. Por, nga qasja e një arkitekti, nga parja e problematikës nga një arkitekt, mund të thuhet që edhe urbanist që njeh Tiranën mund të thuhet që nëse ka një objekt i cili është lehtësisht i aksesueshëm nga zjarfikset, është objekti i teatrit kombëtar. Nga çdo, nuk e dia, ekziston më diku ka qenë te rruga Elbasanit një zjarfikse, një godinë zjarfikse, po edhe ai që është e 21 dhjetori, diku te 21 dhjetori, e kanë lehtësisht të arritshme më shpejt se sa në zonat të tjera ku mënyra e të ndërtuarit e fragmentarizuar që është lejuar të ndërtohet, ka krijuar pamundësi të hyrjes mjeteve zjarfikse në një zonë ku bie zjarr. Nga ana tjetër, gjithashtu ai është një objekt që është në një vend që mund t'i shtohen disa elementë të sigurisë dhe mund të ruhet. Po kështu edhe në kuptim të inxhinierit të ndërtimit, i cili ishte drejtori i institutit të ndërtimit, drejtonte një institucion shtetëror, të gjysmë shtetëror është ai në fakt, po se është me vetë financim, por në çdo rast drejtoria emërohet nga kryeministri ose nga ministri i territorit. Tani nuk dihet ku është Ministria e Territorit, po ka qenë më përpara. Pra nuk e shikoj atë takim si një pjesë të komunikimit, të kuvendimit mes palësh, për të arritur në një përfundim nëse duhet ta prishim apo duhet ta mbajmë teatrin kombëtar, godinën që kemi ekzistuese teatrit kombëtar. Po asnjë një legjitimim të tezës që teatri duhet shembet ky takim? Po jo, atë thash, nuk ka se si. Domethënë, patjetër njerëzve që duan, janë të interesuar të dëgjojnë fjalët që teatri duhet prishet, që përputhet me tezën e partisë që ata votojnë, patjetër që atyre u bën punë, sepse u thotë që po, shefat tuaj, ata që ju marrin votat dhe pastaj ju qeverisin, kanë të drejtë. Kjo patjetër i duhet sepse ata e marrin këtë informacion tani dhe e përhapin atje te kafet e lagjes duke zënë demokratin e radhës që edhe ai, sikurse gjithë pjesa që voton Partinë Demokratike ka qëndrimin e partisë tij që ai teatër nuk duhet prishur, sepse fiton para Veliaj edhe ca njerëz tjerë, domethënë. Dhe patjetër kjo shërben për këtë lloj njerëzish. Por për pjesën, le ta quajmë ngri, për pjesën që është interesuar për të kuptuar diçka, dhe patjetër ai që mund të mësoj diçka është tekniku,
Për këtë pjesë nuk ka shërbyer sepse është e njohur që një drejtor i institucioni shtetëror do thotë atë që i pëlqen më shumë shefit e tij, është normale në Shqipëri, është normale në Shqipëri. Ekspertiza jo vetëm shtetërore, ajo që paguhet nga taksat e publikut edhe varet direkt nga këta njerëz që duan të bëjnë këtë vendimarrje. Por ekspertiza teknike fatkeqësisht në Shqipëri korruptohet shumë fort, korruptohet si mendim, jo me para, nga autoriteti. Pra nuk ka një nivel të caktuar intelektual që të dalin mbi interesin e ditës sa ati arkitektit, inxhinierit, urbanistit dhe të shpërthej në zgjidhje ose të ofroj për publikun një zgjidhje që ti shërbej qytetit sipas ti, që mund të jetë dhe e gabuar, po sipas ti mund të shërben më mirë qytetit se sa kasës që është në pushtet në një kohë caktuar, në një moment caktuar. Zoti Kaprata, ju si urbanist, çfarë shëndrimi keni për çështjen e teatrit kombëtar? A duhet të shembet teatri kombëtar, po bëj pyetjen fillestare? Këtë përgjigje do jap në fund të këtij emisioni, të këtij bashkëbisedimi, por do ta nis me një pyetje tjetër që do e bëj unë dhe do i përgjigjem pra vetë. Pse kemi ardhur në ditën që vetëm një vit pasi kemi bërë planin e përgjithshëm rregullues të qytetit, bëjmë pyetjen që a duhet prishur apo jo një godin historike, pra sa historike është, pra ato vlera që ka, nuk do hy fare a është historike është, a ka vlera që duhen trashëguar etj, por do them, pse kemi ardhur sot në një ditë, do të thotë që ne kemi problem të madh, problem të cilët ne urbanistët në përgjithësi e themi për 20 vjetësh, të paktën për 20 vjetësh, që neve kemi nxjerrë nga çështjet e ribërjes së qytetit, kemi nxjerrë urbanistikën, kemi larguar urbanistikën, pra kemi larguar eksaktësisht ata njerëz, ato metoda, ato mjete, ato instrumenta, ato dije, bashkë me njerëzit vinë dijet, që duhet të na jep një zgjidhje për çështjet e qytetit. Ka 200 vjet që shkenca urbanistikës, po flas 200 vitet e fundit duke pranuar si paradigmë të parë atë të shekullit të 19, po urbanistika ka ekzistuar shumë kohë parë. Por të rrim tu, kemi 200 vjet që zhvillojmë një shkencë. Shkencë e cila ka kaluar në 4-5 paradigma dhe sot jemi në një paradigmë ku çështjet e qytetit jo vetëm zgjidhet vetëm nëpërmjet planifikimit, por se edhe ai planifikim, edhe ai duhet të jetë proces, duhet të shkojë në një proces afatgjatë dhe gjithë përfshirës, gjithë palët të gjithë palat që janë të interesuara të përfshihen në këtë proces demokratik kuvendues. Ne e njohim shumë mirë, kemi që në kohën e Skënderbeut, ndoshta më përpara, kemi kanunet, kuvendet e burrave. Ne mund të kritikojmë ata për shumë gjëra që lënin jashtë gratë për shembull. Por kuvendi kishte një radhë të folurit, kishte pjesëmarrje, përfshiheshin të gjithë, edhe më fugaraj, edhe më i pasurit dhe kishin të njëjtin vlerë të fjalës në ato kuvende, dhe kjo është çështja. Ky është planifikimi. Ne duhet ndajmë mendjen që kemi 20 vjet që tallemi me qytetet, me gjithë territorin e Adheut, po shkatrojmë, po prishim çdo gjë. Dhe vetmi argument që kemi i parësor, është që i kemi ikur shkencës. Pra, po trajtojmë një çështje sot të shkoj te doktori i zemrës, mos të shkosh më te doktori i zemrës, por të shkosh tek një fallxhore atje që thot ose që t'i jep ca bara, nëse do shkojmë në të gjitha drejtimet, në këtë ne jemi dakord me urbanistët. Por nëse ne ka ngelur vetëm te urbanistika, ne nuk jemi dakord, sepse bërja e qytetit na implikon edhe ne të paktën si profesionist. Po për çfarë përdorim ne planet rregulluese në këtë linjë? Në këtë rast Tirana nuk ka një plan rregullues. Ka që në vitin plani i fundit rregullues është bërë në vitin 89, është miratuar në kohën e Adil Çaçanit, firmosur në 1 shkurt 90, prandaj ngatrohet nganjëherë themi plani 90 ose plani 89. Ne profesionistët e dimë që është bërë në 90, prandaj kur e përdorim gjuhën tonë dhe themi plani 89. Dhe është bërë një plan në atë kuptim ideologjik të mundësive, të kërkesave të asaj kohe. Tashi nga 90-ta ra sistemi, balancat u prishën. Duhet një plan i ri, është e logjikshme, ka ndryshuar shumë gjëra. Shteti si pronari vetëm, si investitor në të njëjtën kohë, si ofrues i punës, nuk është më. Është tregu që nga 92 u bën shumë reforma, të cilat sillnin qytetarin edhe si pronar, edhe si investitor, edhe si këmbyes në kuptimin antar të tregut, pjesëtar të tregut të pasurinë e baluçme, sepse kishte një banesë e cila u privatizua në 93. Pra na duhet në 92. Pra na duhet një plan i ri, që deri më sot se u zgjata pak ndoshta. Po është shumë e rëndësishme. Duhet ta sqarojmë më shërbim. Është shumë e rëndësishme, mund të flasim edhe më gjatë herë tjetër. Na duhet një plan cili ne nuk e kemi bërë as sot.
edhe sot që po flasim, ne kemi një plan të miratuar nga për mos u zgjatur me histori, me dinamika që i njohim. Neve kemi një plan të miratuar nga Këshilli Kombëtar i Territorit, i cili është autoriteti më i lartë kombëtar për mirat, edhe ligji atë njeh për miratimin e një plani të përgjithshëm vendor të një qyteti. Planin Boeri, shquetur me emrin në kuptimin e përditshëm, quhet me emrin e autorit të planit. Që këtu bie plani, domethënë kemi një plan që mban emrin e një njeriu, si në kohën e Luigjit të 14, plani i Luigjit, më kupton? Edhe ne pavarësisht se është italian ose është gjerman ose, më kupton? Thjesht fakti që mban emrin e një njeriu ai nuk është më plan, por në kuptimin e diskursit, e komunikimit ai vdes që aty. Mirë, por nuk është vetëm ai. Neve kemi një proces të bërjes së planit, aty që ata i quajnë plan, por për mua nuk është, për mua është janë një tabak të mëdha letre që mezi palosen me shumë ngjyra atje, por nuk është se zgjidhin këtë çështje, sepse po ti ishte, domethënë ne kemi thënë, po për të ardhur rasti, po ti ishte se e kishin zgjidhur, do kishin zgjidhur, ne s'kishim çfarë debati të bënim sot. Ne do thoshim sot që zotëri do ndërtohet një teatër i ri sepse kështu thot plani. Ne këtë nuk e themi dot. A e themi dot? Jo, do bëjmë listë speciale. Nuk e themi dot. Ja po sepse nuk e kemi. A kemi ne plani rregullues i Tiranës? Nuk thot çfarë do në shumë zona, për shumë gjëra, nuk thot përgjigjen. Këto janë objekte të rëndësisë kombëtare, trajtohen edhe të rëndësisë vendore të ishin, trajtohen që në plan, janë objekte të rëndësisë veçantë. Nuk janë objekte pallate të cilat diskutohen ose trajtohen në nivele më të ulta të planifikimit, siç mund të jenë studime pjesëore, mund të jenë studime pak më të gjëra se pjesëore, mund të jenë me tematike, studime tematike, për shembull rrjedhje kanalizimeve, më vete për gjithë qytetin, po më vete. Këto nuk trajtohen, neve nuk trajtohen, ne e dimë këtë. Që sot ne jemi, domethënë, unë si profesionist e kam thënë 2-3 vjet para, për gjatë kohës kur zoti Boeri e bënte këtë plan, që do ndodhi kjo dhe që është kjo çështje edhe do ndodhi kështu, do ndodhi ashtu. Kam parashikuar. Por sot ne nuk kemi nevojë të parashikojmë, jemi para faktit. Jemi para faktit kur 5-6 objektet më të rëndësishme të Tiranës, që janë të gjithë Shqipërisë, kemi një stadium që Majstafa që e ndërtuam, por nuk e dim, nuk ishte pjesë e planit. Kemi një kënd lojrash për fëmijë të qendra është trajtuar jashtë planit. Në kohën kur u hartua plani, nuk trajtoheshin çështjet më të rëndësishme individuale, po flas, se plani shumë i gjerë se sa këto 4 objekte, kupton? Nuk është se plani është këto objekt, plani ka shumë gjëra, por trajton plani i përgjithshëm vendor, trajtojnë patjetër objekte rëndësisë kombëtare, që ta kuptojnë dhe ndjekësit tuaj. Do t'rregoj unë sipas planifikimit, shkencërisht se si trajtohet çështja e teatrit. Por me që jemi në proces, nëse doni teatrin mund t'ja trajtoj, po mund t'i trajtoj edhe çështjen e të ngelimit të teatrit. Të ngelimit të teatrit. Çfarë ndodh në procesin e planit? Në planin sipas paradigmës që neve njohim, që nga vitet 60 është krijuar edhe zhvillohet ajo paradigmë shkencore, me një metodologji të caktuar, nuk kam ndërmend tani këtë, duhet që qyteti vendosë të bëj planin e vet. Ka ardhur një moment që i duhet plani, vendim cilin e kemi marrë në vitin 93. Nuk e kemi shkruar, jemi tallur gjithë ato vite, po e kemi marrë. Dhe çështja e teatrit. Çështja e teatrit do të thonë në procesin e bërjes së planit, ku gjithë palët janë të interesuara, janë përfshira, nuk po flas për qytetarë thjesht, duhen 1 milion vende ulse. Po flas për një elitën e shoqërisë, ata që përfaqësojnë diçka. Në këtë rastin e teatrit, kur duhet të hartojë plani i përgjithshëm rregullues i Tiranës, duhet që një palë interesuar, le të themi aktorët për shembull. Ta aktorët që janë shumë të shqetësuar, që punojnë, janë pro-prishjes sepse punojnë në kushte mizerabël, të këqija, pa ngroje, janë gjithë ato argumentet që ata japin që ajo pjesë, ta zëm ata, se ata janë më të ndjeshëm. Ata po shprehen si më të ndjeshëm. Ata vjen tek plani, tek procesi i planit, tek mbledhja e radhës së planit dhe thonë me leje, ngren dorën, po i thot ai drejtuesi, kemi një problem. Tiranës, sipas nesh, duhet një plan. Shënohet ajo. Tiranës duhet një teatër i ri, sepse ai teatri arsyetojnë ata, si edhe dokumenta ndoshta të shkruara, edhe i lënë aty në tavolinë. Edhe hapet debati. Thonë, "Ore, duhet Tiranës një teatër kombëtar apo se duhet teatri i ri? Apo mire kemi edhe për 20 vjet." Pastaj fillojnë diskutohet. Diskutohet dhe arrin në përfundim. E para njëherë që Tiranës i duhet një teatr. Pyetja e dytë, e zgjidhen këtë, ranë dakord. E marrin këtë vendim të kuvendimit, të bashkëbisedimit, e shënojnë një copë letër dhe protokollojnë, me fjalë. Protokoll quhet kjo. E shënojnë protokoll që Tiranës i duhet patjetër një godinë e re, një godinë për teatr. Nis niveli 2 i bisedës. Ore, do prishim këtë që kemi dhe këtu do ta ndërtojmë teatrin e ri, apo do ndërtojmë në një vend tjetër dhe këtë ta ruajmë ose ta lëmë kështu siç është. Pyetja është kjo, a duhet të ndërtojmë një teatr të ri këtu
apo në një vend tjetër. Hyet prapë në debat, palët e interesuara. Vin njerëzit që janë interesuar për monumentet e kulturës. Ka njerëz shumë që kanë shoqata, kanë miliona që marrin nga BE-ja, kështu pra. Dhe vjen aty dhe debatojnë ata mbrojnë teatrin. Në bisedë sipër, në një kuvendim normal, njerëzit normal të shekullit që ne mendojmë se jemi, bien dakord, arrin në një përfundim. E protokollojnë dhe atë. Dhe ky protokollim mbaroi, u miratua plani, plani ka paska ecur sipas një procesi demokratik, po i paska dhënë përgjigje të gjitha këtyre problemeve, në rastin konkret edhe teatrit, dhe plani miratohet ka marrë fund. Kur vjen tani pas një vit që është miratuar plani, nuk hyet prapë në debat, duhet plan apo duhet plan, edhe gjithë debati kalon te kryetari i bashkisë, kryeministri që nuk futet shumë, po ka kryetarin e bashkisë, edhe 2-3 aktorëve që janë ose një grup aktorësh të cilët janë për ruajtjen. As Ministra e Kulturës fakt nuk dëgjon ministra, nuk është e kot, domethënë Ministra e Kulturës nuk ka lidhje me këtë çështje, megjithëse ai është objekt i Ministrisë së Kulturës, një çështje e rëndësisë kombëtare në planifikime quajmë ne, në kuptimin urbanistik, është një çështje kombëtare në planifikim, pra çfarë do bëjmë me atë gjë. Dhe pas kësaj çdo gjë shkon, sepse dëgjova zotin Veliaj që thoshte që ne jemi pronarë të një trualli aty, prandaj jemi pjesë e këtij procesi, sepse teatri është vërtet i qeverisë, mirë po trualli është joni. Edhe do ngryhem bëm një ligj që do bëjmë një grup pune, nuk ka lidhje fare. Çështja e rëndësisë në planifikim, kryetari KRTRSH-s, KKT-s në këtë tashmë, merr vendim, ja merr truallin, merr vendim që ndodhi kështu dhe trualli kalon nga siç i ka vajtur, se zoti Velia ose kryetari i bashkisë nuk e ka pasur atë si truall, e ka pas qeveria shqiptare. Është transferuar nga qeveria qendrore te qeveria vendore. Tani me që kemi në një debat që të bëjmë një teatr, le të kaloj ajo pronë tek qeveria dhe pastaj qeveria s'ka nevojë të ngrijë as ligj veçantë as grup pune, por ta trajtojë si çdo gjë tjetër. Çfarë ndodh tani në këtë pikë ku jemi në këndvështrimin tuaj? Këndvështrimin tim në këtë pikë që jemi varet shumë nga qytetaria, kryesisht nga njerëzit që aty janë grumbulluar, edhe po mua më duket se po ecën mirë. Pse ka shpresë çështja e teatrit, sikur se nuk pati shpresë çështja e sheshit Skënderbej, apo që është një kënd i lojrave deri diku. Veçanërisht e stadiumit është sepse çështja e teatrit tashmë i kanë dalë për zot disa aktorë. Disa aktorë të cilët disa artistë doja thosha sepse kanë parë në studion tuaj, kanë parë një regjisor që fatkeqësisht tani emri nuk po më kujtohet si për inat, po jo se njoh, po bllokim për shkak të emocionesh. Kanë parë një i cili është shumë i qartë, ishte shumë i qartë, ai më mrekulloi. Ai njihte çështjet e planifikimit territorit, dimensionit të proceseve demokratike, njihte njësoj si unë. Po pa i njohur. Domethënë dua të them ja jepte ajo unë i brendshëm, njohja e brendshme, qytetaria e brendshme, sepse nuk është shkenca, nuk është gjë tjetër veç arritja e një qytetarie të brendshme. Ai tha, ne vajtëm në takim, dhe vajtën ata në takim. Dhe në takim na kufizuan në atë dëgjesën e famshme publike, na kornizuan, na zvogluan temën e bisedës, pra na e zhvendosën. Ne vajtëm atje për mbrojtje teatri, nuk vajtëm për të thënë si do bëhet me ligjin që kush do marrë pjesë takime kështu. Pastaj na kornizuan ose na zvogluan tek elementet që ne do flisnim. Dhe është e vërtet, dëgjesat publike ose përfshirja qytetare në planifikim edhe në shkencën tonë po diskutohet sepse po sjell probleme. Edhe ka dalë shumë fuqishëm tezë e fundit që është vetë organizimi qytetar, pra ata shkëputën dhe ka bërë një mrekulli, se unë po i bie Çikanës për të thënë këtë, që ata janë shkëputur nga sistemi i kornizuar, nga burokracia, nga elita drejtuese, e cila patjetër jep fjalën atij që do në takime, janë shkëputur dhe kanë ngritur atë teatrin e tyre, po jo teatrin atë fjalën, po teatrin politik të tyre. Ata janë shkëputur, thonë ne nuk biem dakord, nuk kemi çfarë diskutojmë për këtë çështje dhe po vetë organizohen ata po vetë organizohen dhe më shumë se kaq. Ata kanë sjellë një projekt. Ata kanë sjellë një propozim se si ata mendojnë se do zgjidhin çështjen dhe jo projekt do si do, projekt arkitektonik që do të thotë projekti i fundit. Ka kaluar gjithë fazat. Pra, me që më pyetet, përgjigjja për ta mbyllur është kjo, këtë pyetje. Është që përderisa teatrit i kanë dalë zot aktorët, teatri ka akoma shpresa që të mos prishet, siç u prish stadiumi që marr Stafa, siç u prish sheshi Skënderbej, siç janë prishur shumë gjëra të tjera për shkak të dhunës legjitime të shtetit. Dhe ka vendosur ashtu dhe pastaj ka mbrojtur me policë. Domethënë patjetër që
rrezikon, mirë po është, kemi qytetarët duke më shumë shpresa përderisa aktorët i dolën në mbrojtje. Të shohim, mua më duket për ta mbyllur, mua më duket kur forcat janë balancuar, dalja ose dalja nga ajo skema është një skem mbytse atje që ai të thret, të thotë kush do të flasë, çfarë do të flasim, për çfarë kush është tema, kush është përcaktime të cilat aktorët kanë dalë nga dëgjesa, nga ajo skema e dëgjesave, tash quhet dëgjesa publike dhe kanë ngritur agorën e tyre. Të shohim tani kush do fitojë. Të dyja palët, absolutisht, të dyja palët në mënyrë qytetare, ti shohim. Dhe në përmbyllje, duke rikujtuar qëndrimin e zotit Veliaj që u duk një lloj sigurie ditën e djeshme kur tha teatri do të shëmbet. Shkurtimisht sepse jemi në limitet kohore. Përkundër gjithë argumentave që sapo paraqiten, a duhet apo jo të shëmbet teatri? Mendimi im. Po, sepse duhet drejt për drejt të përgjigje. Po, drejt për drejt. Unë mendoj që teatri nuk duhet prishur, por në mënyrë absolute nuk duhet prishur. Por këtë nuk e jap dot me sigurinë që mund ta japi një inxhinier konstruktor, një që bën llogari, apo një inxhinier që njeh aspektet tjera, infrastruktura të tjera të godinës, por nuk e them si arkitekt. Domethënë në atë konjunkturën time duhet të dëgjojnë teleshikuesit tuaj. Si arkitekt them që ajo godinë nuk duhet prishur. Shteti nëpërmjet bashkisë ose në institucione të tjera duhet të blejë edhe pjesën tjetër deri tek ajo godina, gjegjicentra, diçka, pjesën tjetër të mbetur private, e ka një pjesë të vetë, një pjesë dhe duhet të rindërtojë një teatr të ri, tek pjesa e re e shpronësuar, që duhet ta blej shteti sipas meje, ka vendime qeverie që nxjerrin çmime çdo vit, sa vlen ajo tokë, ta blej, të ndërtojë një teatr të ri, atëherë kur i vi ralla, ta transferoj, i cili duhet absolutisht të jetë në kuptimin viziv, arkitektonik, funksional, gjithçka stilistik. Do të jetë i njëjtë me teatrin që ekziston dhe të kaloj përdorimin e këtij objekti të vjetër që ndoshta edhe ka probleme te objekti i ri, i cili ka të njëjtën arë dhe krijohet një kënd i ri artistik për qytetin. Në mënyrë absolute, do ta kthejnë në një muze, të ndërtojë një objekt të ri me të njëjtin stil, pra të ngjelet. Tani shikoni ato objekte, është i tmerrshëm ai objekti i ri. Dhe këtu do ndalem edhe për pak sekonda në fakt. Nga ana qoftë vizuale, qoftë planit urbanistik, gjithçka pra. Si do të ishte ndërtimi i kullave aty në qendër, mes gjithë ndërtesave të tjera aty? Kjo është një çështje që unë kam trajtuar shumë gjërë, sepse ka të bëjë që nga niveli kombëtar. Jo. Unë nuk është se jam kundër kullave në vetvete një. Nuk si tipologji ndërtimore. Pra nuk ju të ka i grupi që jam kundër kullave sepse jam kundër kullave, jo. Unë mendoj që Tirana, jo aty që nuk bëhet fjalë fare, por Tirana duhet që atë pak të drejta zhvillimi që ka mundësi të investoj, duhet i shpërndaj tek ato zonat e vjetra të Tiranës, pra jo t'i koncentroj, që s'bëhet fjalë nëpërmjet kullave që s'duhet fare, jo këto kullat i vendosin në teritore që nuk duhen prekur, por duhet i shpërndaj në ato zonat të vjetra të lagjeve të vjetrave të viteve 39, sepse është vërtet teatri i vitit 39, po ka gjithë lagjet me qelpiç që janë edhe të vitit 1120, çfarë duhet bëjmë me ata? Atje janë pronar, janë njerëz. Drejtat e zhvillimit të atyre, ose mundësitë për përfituar nga pronë e tyre, janë grumbullohen tani dhe i jepet ca objekteve më vete, se ka një dinamik urbanistika, nuk mund të ndërtosh, ka një kapacitet mbajtës si çdo gjë tjetër. Dhe kapaciteti i mbajtjes nuk ka të bëjë me tokën, sa e fortë është toka, ka të bëjë me njerëzit. Sa njerëz mund të mbajnë një zonë të caktuar, sa mund t'i shtojmë dhe sa duhet t'i heqim, se ka zona të caktuar që duhet t'i heqim. Pra, po është edhe vizual pastaj. Vizuale është i tmerrshëm, por ne nuk kemi arritur atë luks, ne jemi shumë larg të diskutojmë çështjet vizuale. Ne duhet të trajtojmë çështjet, a do të mbajmë një qytet ku të jetojmë, apo do vazhdojmë në të njëjtën mënyrë zhvillimi që qyteti të na zëri gjithë brenda. Kjo është çështje. Të paktën në kuptimin e pronësive, se mbase fizikisht ne jemi të zgjuar dhe largohemi kur qyteti të bjeri, por në kuptimin ekonomik, social, kulturor, qyteti do na zëri brenda nëse ne nuk i ikim. Nuk është gjë shumë e thjeshtë. Kthehemi shkencës. Kemi shkencëtar, kemi njerëz që në kohën e diktaturës prodhojmë, mund të kemi të paktën 1000 urbanistë, ndoshta më tepër, që prodhojmë urbanist dhe nuk i pyesim. Sa përqind e tyre ishin tek ai takimi mes përpas? Unë që themi sinqert nuk e pash për të qenë i ndershëm fare, për të qenë i moralshëm, nuk është se ndoqa takimin, por nëpërmjet kronikave pash fragmente dhe nuk pash në një fytyrë që më falni në një njerëz që unë ta njeh. Thosha po, ky është
Po unë jam dhe tipi izoluar, më nuk është e thënë që se një unë dhe ai s'është dikushi. Po në kuadrin e por në atë kësaj që po diskutojmë. jo absolutisht nuk kishte lidhje fare. Kemi shoqatë, ju duhet ta kërkoni, shoqata ka një prononcim, shoqata arkitekte ku unë nuk bëj pjesë atje. Pra nuk është se jam duke folë për një shoqat, për një komunitet cilin unë jam duke folë për një tjetër. Ata janë shprehur një mendim dhe janë kundër në njojën time, janë kundër prishjes së godinës së kuvendit, të parlamentit, të teatrit kombëtar. Zoti Kaprati, falenderoj që ishite me mua në studio. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak ka disa lajme të fundit.